Mandati i deputetit me vetëm mbar të drejta dhe obligime, një nga obligimet e 101 deputetve të rinj, por edhe deputetve të cilëve u përfundoi mandati deri më 30 janar, është të parashtrojnë listë anketuese dhe deklaratë për gjendjen pronësore deri te Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit. Sipas ligjit për kuvendin, deputeti është i detyruar brenda një afati prej 30 ditësh nga verifikimi i mandatit të plotësoj listë anketuese me regjistrim të ollësishëm të pronës së patundshme, sendeve të lëvizshme me vlerë më të madhe, letra me vlerë dhe kërkesa edhe borxhe, si dhe pronë tjetër që është në pronën e tij ose pronë të antarëve të familjes së tij, me theksimin e bazës së fitimit të pronës së paraqitur dhe deponon deklaratë të notifikuar nga noteri për heqje dorë nga mbrojtja e sekretit bankar, lidhur me të gjitha llogaritë në bankat vendore dhe të huaja. Deputeti gjithashtu është i obliguar të plotësojë listën anketuese në afat prej 30 ditëve pas ndërprerjes së mandatit. Nëse deputeti në afat prej 30 ditësh pas ndërprerjes së mandatit zgjidhet ose mbrohet në funksionin e njëjtë, ose tjetër, është i obliguar ta njoftojë Komisionin Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit për zgjedhjen e re ose emrimin. Të dhënat nga listat anketuese të deputetëve sipas ligjit paraqesin informacione nga karakteri publik, përveç të dhënave të mbrojtura me ligj dhe publikon në pajtim me ligjin.